Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Kohë më parë Perse Noizy dedikoi një këngë vajzës së tij Leandrës. Noizy ka disa vite që nuk publikon asnjë postime të bijën. Si janë raportet mes tyre, sa është rritur bukuroshe dhe shumë detajet të tjera, reperi nuk preferon të i publikoj. Pase postimet janë të pakta, vjen në dyshim dhe takimet dhe raportet mes tyre, pra me ishtë nusës së Noizit, të cilën reperi ka deklaruar se jeton në Angli.